Ish-kryebashkiaku i Partisë Socialiste i lë pa fjalë gjithë socialistët me deklaratën e tij pas spërgjimeve të Bild. Prej ditës së djeshme, politika është razuar dhe njëherë pas spërgjimeve që janë publikuar nga gazeta gjermane Bild, ku në ato audio, këtë herë dëgjohet dhe kryeministri i vendit Edi Rama. Një koment i lënë në Facebook në shpëtim gjikës ka të rrequr vëmendjen në të gjithëve, një ditë pas këtyre audio përgjimeve të reja. Ish-kryebashkiaku i Bashkisë së Vlorës ka shkruar: "E kishte mirë Xhaxha Kamberi. Kambera Liko, kur thoshte, more djema, është bërë shkopi me në të dyja krahët." Duket se ky është reagimi gjikës që vjen pas zhvillimeve të fundit në politik, por pa dashur të bëj komente më të detajuara, e duke shkaktuar kështu të qeshura mes miqve të ti në rjetin social. Thank you.